Para duhet të thojë diçka për zotrin Izraelit, disa herë ka treguar që s'është aq paqësor, do të thonë? Aq paqësor. Mos e kthejmë historisë, kurse kjo pjesa ndoshta kam qenë nga të fundit e një grupi gazetarëve shqiptarë që iknin në Iran. Kam shfrytzuar raste. Unë kujtesën tuaj jam nga njerëzit që kam shkruar më shumë reportazhe në Shqipëri dhe nuk mund ta lija një rast të tillë. Herën e dytë kam qenë vëzhgues në zgjedhje. Dhe kjo është një nga përvojat e mia më të jashtëzakonshme. Herën e tretë dhe të katërt kam qenë në aspekte thjesht kulturore. Ju e dini që Irani në Shqipëri ka pasur një institucion të jashtëzakonshëm, Institutin Shirazi, i cili ka pasur bashkëpunim shumë me Akademinë tonë të shkencave, dhe nuk di që të ketë ngelur profesor i gjuhësisë ose të lidhur me letërsinë që nuk e kanë parë te Irani. Kuptohet në këto momente tash, gjiththonë që si kemi parë dhe ashtu. Përvojat kanë qenë të jashtëzakonshme sepse unë dhe promotion jam shumë e madh se ju. Kam parë eminescencat e kohës tonë, kohës komunizmit, mënyrën se si të survejone, po nga ana tjetër një mënyrë lirie të çuditshme që e ke shumë vështirë për ta perceptuar. Për shkakun kam parë opozitën iraniane, kam parë femra të cilët aty lidhin shamin në mënyrë jashtëzakonisht moderne, sidomos universitaret, dhe mënyrën e simbolikave që përdorin ishte jashtëzakonshme. Votimet pastaj është një gjë e jashtëzakonshme, kam shkruar, të gjitha i kam të dokumentuara. Dhe jo vetëm linim për të dëshiruar në pjesën demokratike që ne jemi mësuar në Europë, por flisnim për një kulturë e cila ishte tolerante për ata. Çuditërisht në atë kohë kam asistuar, kanë qenë gati të gjitha mediat kryesore të Europës dhe ashtu, dhe arriti një moment dhe atyre nuk u bënte më përshtypje. Përshtypja ishte vetëm rezultate, dhe rezultatet paka shumë në Iran janë respektuar, se mos në pushtetin në lokal. Që ose do flasim pësaj për pushtetin qëndror është diçka krejt tjetër. Kam tentuar të bëj një intervist me një nga krerët e tyre, për ishte shumë e pamundur. Njëri nga njerëzit që ka thënë që duhet afshim Iranin nga kjo. Por ishte pamundur me të, ishte rruesht dhe... Kjo ishte...